Përshëndetje për gjithë. Sot kemi një të ftuar të veçantë që kryesisht jemi mësuar të shohim në rolin e kundërt. Në atë që interviston. Për kësaj radhe kemi në anën e kundërt të medaljes, një gazetare të mirë njohur, jo vetëm në Kosovë, por në gjitha trojtë shqiptare. Ajo është Jeta Gjara. Faleminderit shumë që pranuat ftesën. Mirëmbrëma Aljan. A ke lexuar ai sa para se me ardh? Me majtë këtë mësime mu. Pa tjetër, pa tjetër, shkak se nuk është e letë të intervistosh një person si ju. Në fakt, unë e punina si më provem. Besom që pase me dalë me folë me ty, më rdasht me i mbledh me nimet dhe i mi përgadit që ako me bu me disa libra. A ti si jo ndosht mi konsultur në libra, veç e më provem kur kom hi provime në fakultet, kështu që thash sulmi mbrojtja ma e mirë, me shpres që edhe ti e përgadit që ashtu, bashkën kështi mu më përgadit me menu për libra. E vlerësoj shumë në fakt, e vlerësoj shumë që e keni marrë kaqë seriosisht edhe është me të vërtet bukur kur flitet për librat, edhe ishte kënaqësi që e pranuat ftesën, pa hezitim, edhe për gjithë seriositetin që tregua gjatë gjithë kësaj kohe sa kemi bashkëbiseduar edhe para se ta realizonim intervistën. Edhe në fakt unë do doja që ta nisim me një tekst, një tekst që ju ma kemi dërguar edhe që është shumë i rëndësishëm, dhe ju falenderoj shumë që ma dërguat, që lidhet me George Orwell, Politika dhe Gjuha Angleze. Në fakt një tekst se si të shkruhet mirë. Edhe do doja që t'ju pyesja juve, fillimisht, pse pikrisht ky tekst? Kom vendos me nis me një ese të shkurt të George Orwellit, sepse mas pari jom njeri pragmatik. Nëse kena me fol për diçka, duhet gjithashtu me, po du me iftu njerëzit me ledzu një ese shumë të shkurt që e ka bo Orwellin në 1946, kur ai vet ka kalu në përpjekje të ledzu gjona që s'ka kuptu edhe gjonat pa qarta, kur i ka një politikan të fol gjona që s'ka një logik, edhe po mendoj që i ka është shkrimi i par që mandej përdoret si bazë për gazetarin, për gazetarët që mësojnë, shkojnë shkollë në Angli, i detyrojnë me lexu që tekst, kush do që dojnë me shkru, jo vetëm gazetarët, skenaristat, novelistat, romanistat, eseistat, historian, të gjithve studentave në Anglia i opin këtë ese, edhe thojnë nëse keme artikulu mendimin tëndë, ki parasysh këto këshila. Orwelli, do me thonë, nuk është hiq këtu enigmatik apo metaforik, që shënë libra tjerë, që tu është shumë praktik, i e 5 këshila, qysh du të me shkrujt, edhe jep edhe shembuj të të mershëm qysh i ka mora i prej, prej gazetave, prej librave, prej njerëzve tjerë politikanëve që kanë shkru edhe kanë fol në atë kohë edhe ka thonë mos ja boni që shto. Do me thonë, para se me nisë, po nisi për i qësaj që është si manual praktik që është me shkrujt edhe që ka me bo dhe që ka mos me bo nëse do mja nisë me shkrujt apo me t'ledzu, me komuniku me publik edhe du vetëm me t'kallzu që libra tjerë prej që s'kom mujt me ndo pak, kom vendos me ndonë tri tema cilat më tërheqin në ledzim, edhe qëto tri temas jënë treshe, se cilat tem e madhe i koka tri libra, i kom do në shkrimtar emigrant, do me thonë tre shkrimtar që jënë prej veneve të ndryshme, e që kanë shkrujt në gjuhën e shtetit ku kanë emigru, kjo temë më fascinon që ti jem su me një gjuhë, jem dasht me migru edhe qështë e artikulon vetën në atë gjuhën në cilën e kem su si madhë. Kanë shku me një anglishtet thyme, me një finlandishtet thyme, me një greqishtet thyme, e manej e kanë avancu vetën deri që atë mosa me botu në gjuhën e shtetit ku kanë shku, që kjo më duke të arritje fort e madhe që duhet me shënu. Grupi dytë i autorve që kom e prezentu janë tri gra autore cilat i kom zgjedh që janë
mas shumë ti kanë fitu shmime shkrimit, se krejt që ta shkrimtar tjerë që i kom lezu dhe janë fascinante. Njëna për Irlandës, njëna për Indis, njëna për Italis. Edhe grupi tjetër janë tri autor shqiptar që cilët në pëlqenjë shumë. Kështu që emigrant, grot, shqiptar. Qështu i kemi nda, e po nisi mas pari pse është e domosdoshme për gjithken me lexu eseun e Orwellit, ose ai e fillon që të ose e thot shumisa njerëzve që e vrasin mendjen për çet pun për cilën unë po duam të shkru, duhet me pranuar që gjuha jon është në gjendje fortrond, por në përgjithësi supozohet që na nuk mundi me ndërmarr asnjë mos për çet gjendje që kam rrit. Edhe unë veç kisha me kthy çdo sens që lexoni për anglishtën që ai kritikoi, ktheheni në gjuhë shqipe. Edhe ai flet për atë që po ndodh me gjuhën e vet, që është bo e shumtuar edhe e pasakt, bile shprehet, thot gjuha jon po bëhet më e shëmtuar e më e pasaktë sepse mendimet tona janë të budallakafta. Por gjuha jon për ibret na bën më lehtë ti kemi mendimet prej budalloj. Faktikisht çka është u thonë është që na përmes gjuhës duhet të mësojmë me menu. Na jemi të menu gabimisht, nuk jemi veç të thonë se ne gabimisht. Na jemi të menu gabimisht. Edhe ai don me na shti me menu sakt, njëherë në kry, me pas qartë që ka përdoj me thonë, mos me thonë gjana që veqën të lovi edhe mbules e një dëvërtete, se krej që ka një nësot fjallit kryesisht që i ndigjojmë në publik, jënë kryesisht kamuflim në fund bile thot, mësë shumë të gjuha është të përdojrë që ka i pengon ati në 1946 në është thot se shkrimi edhe ajo që fjalimi dhe gjuha po përdoret më së shumti për me mbrojt atë që është e pambrojtshme. Edhe i ka përmend shumë fraza, besom që ne i njim shpesh në politikën e Kosovës përditshme nëse lexojmë këtë. Edhe më pëlqen unë i kom zgjedhur edhe do shprehje cilat unë pomenoj që sot janë që si shprehje që e përdorim gjuhën për me mbrojt ato që është e pambrojshme. Po para se me shku aty, që kam pëlqen, dhe që kjo e se është që e kemi Orwellin shumë optimist. A i thot, nuk është kjo pune kryme. Na nuk duhet mu si lë thuse nuk muj me ndërmar asni mas. Na muj me korektu vetën dhe me ja nal vetës shprehit e këqia. Që kjo paragraf që e kalëzën Orwellin optimist e shumë rrallë në librat e ti, librat e ti ma të njoftën njën libra shumë pesimist. E po du mi rizu paragrafin optimist. Po e në ta është që ky proces është i këthyshëm. Anglishtja bashkohore, sidomos ajo bashkohore shkrume, është përplot me shprehi të këqia që shpërndohen duke u imituar edhe cilave mund ju shmangemi nëse e marim mundimin ta bëjmë këtë. Nëse i heqim qafe, këto shprehi të këqia, mundet njeriu me mendu ma kjart, edhe mendimi kjart është hapi i par në drejtim të regjenerimit politik, nga se lufta kundër një anglishtit të keqen nuk është me luft e let, edhe nuk është brem ekskluzive e shkrimtarve profesional. Dhe në fund, mirë po e thot edhe nëse ju doni me vazhdu, nëse doni me vazhdu mës me qenë sakt me gjuhë, nëse doni me vazhdu me qenë pa qartë edhe me përdor gjuhë pa lidhje dhe me mbrojt pa mbrojshëmën, atëherë i thot që aty në njerëze, po nëse stanin që ka i të thonë, si e i obligu me u mundu, mund është lirisht me babisht, apo dhe mi u shmonk kësaj duke e qetë mendje dhe duke i lëshu me kullot e me botë të lëvi fjallët. Këto fjallë mandej vetë vetiu e formojnë fjallin për ty. Ski nevoj me formu ti. Këto frozat e lëvta janë nisin edhe me mendu për ty dhe redikon. Edhe kur të duhen, munden edhe me ta kry edhe një shërbim transition duke më shef kuptimin e asaj që do me thonë edhe prej vetë dhe vetës tënde. Edhe kjo është momenti kur bëhet e qartë lidhja mes politikës dhe për uljes së gjuhës. Kjo është esenca pse unë pomenoj një gjojë shkrumen 46 është shumë relevante për neve sot.
edhe në këtë tekst Elian me përfundu i jep thot çe pas po ju jap pas këshilla nëse doni më shkruaj çka më bë. Thot kur mos përdor metaforë, krahasim apo shprehje të cilën jam mësuar me kuana për gazeta. Sot po thojmë portale. E dyta, kur mos përdor fjalë gjata nëse fjala është shkurt, kryn punë. E treta, nëse mundesh me hekë ndaj fjalë, hjeke. E katërta, kur mos përdor formën pasive, kur e ke formën aktive të fol. Edhe e pesta, kur mos përdor frazë fjalë të huaj, frazë shkencore ose jargon, nëse mundesh me përdor fjalë të përditshme. E ka edhe një gjashtën, nëse je qaq i fort, mundesh me i pyet këto rregulla. Edhe me thonë, mirë po, ma mirë thot, thej qëto rregulla, ma mirë është edhe me i fysh qëto rregulla se me thonë diçka të pak dhendur. Dhe në fund, veç mos tuj budalaki, edhe thej qëto rregulla, veç mos fol palidhje, veç mos shkryj palidhje, veç mos shkryj apo fol gjona që janë, jo, kur po thëmë palidhje, shumë është kjo shprehje gjithë të shqisë, shqip, në kupton, mos me menu qartë dhe mos me menu sakt. Për shemull, që mi me thonë fjalla që e përdorim na tepër e pasakt, është kur pyetëm për diçka, është paka shumë. Pra shprehja paka shumë është një formë dembele e të menumit. Kur s'kemi që me thonë edhe s'dojmë mu përcaktu, dojmë që në sama jo përcaktu, s'me thonë diçka, po mos me thonë kur gjo, përgjigja në shumë se anë është paka shumë, shumë shpesh e përdojmë. A e mirë, paka shumë. A e ki lexu librin, paka shumë. O shprehje dembele që nuk mundet me u arsitu edhe kamuflën dhe vërtetën. Pse? Sepse pak dhe shumë janë në kundështime njëna tjetërën. Ja pak, ki bo diçka, ja ki bo shumë. Nuk mundet me qenë, është pasaktësi. Një pasaktësi tjetër që po përdoret shumë me që jemi mësu me një edhe që shumë pak po e kontestojmë, është shpreja ma e përdorën kove të fundin për dialogun Serbi-Kosovës që po thuhet, jemi duke punu për njohjen e ndërsjell mes dy shteteve. Në fakt, për rajmë, sepse na e kena njoft Serbin, së është kjo njohje e ndërsjell, na e kena njoft. Ata po dojme na njoft. S'kena nevoj musil me kompleks, kështu si, vala që po vendosim stashën 2020 që na se kena njoft Serbin. E ki njoft, po ljup me njoft, mos u një keq, edhe mos raj të thonë që jemi të gjuftu për njohjet e ndërsjell. Shumë njerëz jashtë, kur na ndëgjojnë të e thonë, që të thonë, e pse për mashtroni ju vetën, shtrot pytja, pse për mashtroni ju vetën që ju se kene njoft, ju gjithë e kene njoft Serbin. E po që dhe veç, mos falë, shuj, na veç du të thonë, lena neve me mashtru vetë vetën. E, diqysh, është koha na mos me pranu as një milimetër gjuhës pasakt, për arsye se gjuha kallëzon fakt sot kompleksumje me as, apo so jo të kompletum, so druajtun, so inferior, që kjo është që ajo gjuha jonë që sot po kallëzot, dhe me thonë që e pakurizore. Jemi të përdor shprehje pakurizore, se jemi të pavendosun në ate që podojmë, ose ata që jënë të negosu për neve, jënë shumë të pavendosun. Edhe mos hara, qka ishte shprehja kryesore, gjuha është shumë shumë qënësore në bisedime dhe qyshe paraqeti vetën. Qka ishte pytja kryesore, që herën e fundit, Jaboni Vucici, kryeministri tonë? A fol sërbisht. Se po du me di qush me tonë, qush me të drejtu. Edhe, do me thonë, na duhet gjuhën tonë me e korektu, e me thonë, ju me korektu, po me i hek shprehit e këqia gjuhës tonë, edhe me insistu me i hek, me e përdor një gjuhë somat sakt. Kur jemi na komod me gjuhën tonë, jemi komod edhe me mendimin tonë, edhe me qëndrimin tonë. E para është gjuhët edhe shprehjet që i përdorin. Sidomos shprehjet palidhje që gjithë i kena përdor, jemi për integrime, euroatlantike, evropiane. Gjithmonë kur kemi qenë në zërë, s'kena di, s'kena pos në ide të fresht originale, qka thonë, jemi për
partneritet me Amerikën dhe integrime. Kjo integrime, kjo është veç parafrazimi i tillë kallëzon se ti ke mungesë të artikulimit mendimit ton në për ato që je zgjedh me bë dhe diçka në shërbim të caktuar për qytetarët je zgjedh me bë dhe kamuflon kishe me një partneritet me Amerikën dhe kishe duhet më tut populli që ky partneritet, atë hajtë se ata din, praposht dembelijet mendumit, sepse që, ky, që kjo filozofi e fshe pas vetën, hajtë se baba, ose ai modhi, ose ai okupatori, ose edhe shoku, din ma mirë me menu për mu, se që unë di me menu për vetën. Soher që ka munges t'i desku me shku tutje, përdorën frazat e tila që prapë që shka thonë Orwelli, e korruptojnë gjuhën, qëto fraza e korruptojnë gjuhën, edhe e mbroj atë që është bo e pambrojtë. Onda edhe Bourdieu thot që gjuha është struktur strukturuese, për edhe struktur që strukturon. Edhe shumë e vënd që diskutuar për gjuhën, në fakt e kam diskutuar edhe me gjuhëtarët e tjerë, me gjuhëtarët të ndryshëm që i kam pasur diskutuar edhe pa dhe njërës të medjas, përkthyese në librit të Pierre Bourdieu's mbi televizion. Edhe e kam diskutuar për pjesën e ndikimin e madh të gjuhës. Dhe merri shumë mirë që e diskutuam nga një pikpamje orwelliane, një esej që do e shpërndajmë patjetër, do e shpërndajmë në gjuhën angleze për shkak se tani do doja që të kalonim tek një pikë që përmendët edhe ju në fillim. Dhe pjesa e parë e diskutimit ton kemi të bëjmë me autorët emigrant. Edhe do e filloj me Pajtim Statovsin që është një shkrimtar shqiptar i Kosovës që shkruan finlandisht. Unë do doja para se ta nisnim të t'ju thëja diçka, unë kam qenë në Belgjik në Bruxelles në dhjetor edhe kemi qenë kryesisht pjesëtar nga vendet ndryshme të Evropës edhe kam takuar një finlandezi që kishte ardhur atëherë dhe më tregoi që e njeh një shkrimtar që është Pajtim Statovsi edhe pse ajo nuk e dinte historinë e tij që vinte nga Kosova, dhe unë kur i thash që më vjen shumë mirë që e njeh një autor që në fakt ka origjinë kosovare edhe pse shkruan në finlandisht. Edhe asaj erdhi shumë mirë. Prandaj më erdhi shumë mirë kur e pash që do të diskutojmë pikërisht Statovcin, edhe do doja që t'ju pyesja pse pikërisht Statovsi dhe pse pikërisht të flasim për autorët shqiptar që shkruajnë në gjuhën të huaj. Shqo, Statovsi është sekreti më i madh i këtij vendi. Pse his është i njohur, në fakt është romancieri më i suksesshëm momentalisht. E ka shkruajt vjen pe nikatunit të Kosovës, ka shkuar në Finland, edhe ka filluar me shkruajt edhe libri i tij i parë është Macja ime Jugosllavia. Edhe bazohet në jetën e një imigranti që a fillon mu adaptu në jetën e jashtë në Finland, edhe njëkohësisht është paralel duke ndodhur ngjarja edhe në Kosovë edhe për shkruan dashninë në Kosovë, martesën në jetën martesore në Kosovë edhe dashni në Finland, edhe mos mujtjen me u adaptu gjeneratat e ndryshme që kanë emigru në Finland edhe gjithmonë dilemën e babës që duhet me këthy familjen, duhet mu siguru që familja nuk i hup elementet shqiptare, edhe në fakt e hup familjen. Edhe më pëlqen është shkruan shumë mirë, edhe është interesant, arsyeja pse Pajtim Statovsi, Ioni, po du me, është Ioni, për krejt këtune autorve që kam asë njoni sa ma relevant, se është me siguri me mosh, me steje e meje, shkruun sot, na përfaqësojnë në bot, këto e kena, na s'jemi të edit, se s'jemi fort, s'jemi të edit, arsyeja kryesore pse s'jemi të edit, është pse s'është i përkthyer në shqip. Pajtimi ka vendosë me shkrujt finlandisht, e pse është fitu se disa qmimeve, ai është përkthy në disa gjut jashtme, të logaritë edhe anglishtën, edhe unë Pajtim Statovsin për katunet e Kosovës, edhe jetën katunet e Kosovës, duna me lezu anglisht, nuk mui me lezu shqip, sepse Pajtimi sësht i përkthym. Për që ate ose sekret ma i madhe, dhe është, ka me qenë zbulim për gjithë kanë që mundët me lezu anglisht, po
herët avon ky djal smunët me ik fakti që kam u përkthyr shqip. Tash, unë po gëzona që të libër e kom kry, e qëta kom flutra në barkë është libri ti i dytë. Unë jëmë se kom di që ka libër dytë, së shpejti e ka qitë dhe libër e dytë, do më thonë, kjo është romancier serios. Është i ri edhe veç o të qitë libra shumë shpesh, do më thonë, e ka karierën e veç shumë seriosisht me qitë libra, edhe është i Kosovës, edhe herët avon, jo herët avon, po sa ma herët, duhet mu përkthy, edhe po shpresoj që ka mu përkthy shumë shpejt. Në fakt, element shumë i rëndësishëm këtë që e përmendët që shruan gjuhën e vendit ku jeton, edhe nuk është i përkthyer. Flitet për fshatra shqiptare, mirë po nuk është i përkthyer në Shqip edhe nuk mund ta lexojmë në Shqip. Ka arsye edhe për këtë, edhe sepse është një tendencë artit që duhet me unjohë jashtë Kosovës për me e marë na seriosisht në Kosovë. Nuk është hera parë, do me thonë edhe, që kjo temë sillet edhe në për libra tjerë që për cilë kom e folë sëllë, e që është tema që na kemi prirje mos me përkraj në vasit, mos përkraja e ides re, talentit ri, tendenca me i bo i det e reja gjithmonë bajat, me e bo t'i arzakonshmën me abo bajat njerit. E ky pajtimi është t'i arzakonshmën, edhe si person, prej që akom ledzu prej për te, jo që po e një, po e shopë se ka doshtë mas pari me pas suksesën treg botnor për me umarë seriosisht në Kosovë, sepse po menojt kish kru Shqip, menoj që nuk e kish pas let me deportu me tema që i shkruun, krasë e me faktin që ka shkrujt anglisht. Kështu që tasha e dojmë na, a e pranojmë, kish me qenë mirë, si publik, unë e kom kurizitet të hatashëm për atë që shkruun, mund ka shti me po qytetin temë, krejt ndryshe dhe që ajo është arsua për shumë pëse njeri lezën, eshe me po qyshon lëkurën e tjetër kujt. Për shembull, muj me tonë është aty një sken, ku dy moshkuj qëtojnë dashni në hotelin Grand. Kur nuk e kisha paramenu qytetin tem, deri që atërë s'kom posi imaginat mjaftushme me paramenu një sken dashnis mes dy moshkujve në hotelin Grand. Njëherë është në Grand, një vend që është shumë i thotë edhe shumë jo sensual, e dy që është me dy moshkujve. Krejt kjo të shtin me hapak mendjen edhe me qitë vetën në lëkurën e që aty në personajëve dhe me po qytetin të në tash kur kaloj pranë Grandit nuk ka bashkë njëjtë dhe baja që shiko menu për para, thëmë. Dikush kur ka kalu pranë që di veni e ka po këjtë tjetër prej me edhe që kjo më pëlqenën atë thëmë një libër është i mirë nëse është i paparashikueshëm, nëse faqen që e ndron ti, tu e ndru faqen, po ndodhin sene që nuk janë klishe, po që i ka menu kitë ndryshe që ky autor, prej autorve tjerë që i ki lexu për para, dhe Statovsi është i tillë. Tash, përveç Statovsit, në mënyrën e njëjtë që kanë shku jashtë, se kanë ditë gjuhën, e kanë mësu gjuhën edhe kanë mri me shkrujt në atë gjuhë, me shkrujt libra, janë edhe dy autor tjerë. Njoni është Alexander Hemon, është i Bosnës, boshnjak, shumë i suksesshëm, ka shku në Chicago me atë që thot anglishtet thyme. Edhe thot që e ka marrë fjallorin edhe ka njësë me ledzu fjallorin anglisht, prej që s'ka dit fjallë, qysh me mësu me shkru, tha, kom marrë fjallor. E kom taku njëherë, e kom intervistu, është shumë autor interesant, tash ka botu plot libra, e që kjo është libri ti parë, cilën mas shumë dhe i kësha rekomandu, kurdo që janis me Hemonin, me janis me pyetja e Brunus, apo The Question of Bruno. E i ka dhe plët libra tjerë që kam fitu qmime mas ne. Edhe ka bu një ese shumë të mirë që kalon për shtypje dhe që është debati madhe në familjen në teme, së buni e ka botu esen pse me skiju. Edhe ka, se në Bosnë e ka male, njëjtë ka male në Kosovë, dhe ka argumentu që
dashnin për skem të madhe dhe që është vazhdan me skiu për shkak se së shpejti do të përfundoj me male pa bor. Edhe sa e në mënyrë melankolike flet për skimin, në atë eseon që e ka publiku në New York Times, flet për skimin si diçka që shfrytëzojeni sa e kemi, sepse nuk do të kemi, nuk do të kemi, shumë shpejt nuk do të kemi. Edhe më pëlqen që e ka menu, do me thonë, ideje në dishkofit që e dënë, edhe paramenon ka parashikim, do me që kjo puna e shkrimtarve, që e qojnë imaginatë ndeqë aty që ka do të botë me neve, me gjona që i kena doshtë, që s'kena me mujtë mi po, për shkak mbrojës globale. Mos hara, se silem vete ma shumë, këtu ka ma pak borë. Edhe klima e Kosovës, po shëndrojt në klim ku verat nuk jënë të nxeta që shkanë që njën me shi, si që kjo, ku dimrat jënë pa borë, edhe unë... si do qoftë, që kjo është Hemoni, i treti shkrimtar i Shqipnis, Gazmen Kaplani, gjithashtu emigrant i cili një kod gjatë ka qenë redaktor i gazete, i një gazete në Greqi, ka shkrujt greqisht, mirët me shumë flet për i trollëve që e kom po që shkrujnë dhe flet për drejtat e shqiptarve në Greqi, edhe që ka përjetojnë, edhe ka shkrujt libri ti i parër ditar i shkurtër kufesh edhe mirët me që temë, qysh është me kalu për një kulturën tjetër edhe me shkrujt në disa, me mujt me transferu mendjen edhe mentalitetin tënë me i adresu disa gjuhë, disa audiencave edhe me qeni sukses shumë në qa drejte. Për që ato, i qmoj shumë njerëzit që kanë dollë për Kosovës edhe me një, detë shumë garus ku ki njerës fort meqëm që shkruin që kanë lindë me libra edhe shkruin në gjuhën amtore, që ta tret kanë mri me depërtu në qatë treg edhe mu shty me treg ndërkomtar. Do me thonë, jo që e nëmblirësoj që ka shkruin në këtu, sepse i kom tri libra tjerë për njerës që kanë shkruit shqep mirë, po këta që kanë shkruin gjuhët huj, menoj që janë aset i hatashëm i joni edhe i kanë kapër sy shumë munde paragjykime për me mujt me publiku në gjuhën e tjetrit edhe me humor seriozisht prej tregut botuesve. Në fakt, falenderoj shumë që i ke përgjerë këta tre autor. Është me vërtet kënaqësi që po flas për herë të parë për autor shqiptar që shkruaj në gjuhë të huaj. Që është shumë rëndësishme. Unë në fakt, madje këto ditë e kam planifikuar që ta ftoj po një autor tjetër që është shqiptar, por që shkruan në italisht dhe që është përkthyer tani së fundmi nga botimet Pegi, është Edris Malaj, me një libër shumë interesant gjithashtu. Mirë po, është e parë që flas me dikë pikrisht për këtë tematikë. Edhe ajo që më pëlqeu tek pjesa që diskutuam nuk është vetëm tek elementi gjuhës, por është që ju ka të rrequr edhe pjesa e temave që kanë trajtuar. Dhe me thënë, subjektet e narracionit, rëfimit të tre autorve që janë, që jetojnë edhe shruajnë në gjuhë të huaj, duke filluar që nga Statovci, të Hemën dhe Kaplani, që kam prekur tematika shumë të rëndësishme, për shembull te Kaplani e përmendët që ka prekur të problematikat të themi të imigrantëve që jetojnë në Greqi në këtë rast. Ose edhe tek pjesa e Statovës, që ishte elementi shumë interesant që e përmendët. Po, keni ndonjë të preferuar nga këta të tre? Unë jam pak lokaliste. Pajtim Statovës të ndu me zhe me shpirt me përkroh, për shkak se është i joni, do me dhonë, është i marum ka tonë të Kosovës. Mundet me qenë gjithë i ri i Kosovës, mundet me mëri nëse ka mëri pajtim Stasovësi. Besam për mu, a i ka qenë zbulim si Majlinda Kelmendi e Dua Lipa. Den, nuk o mujt me e fshe entuziozmen edhe lokalizmin që i kom si me hongër, do me thonë, na i prodhim të Kosovës. Qashtu më duket Stasovësi edhe nuk po mujt me ta
përshkru entuziasmin apo flutrat në barë që i kom me idejnë që e kom halot palëzun librin e dytë ti. Dhe më thonë, shumë jam kurioze me po cilën pjesë Kosovës ma ka përshkru që shtu që të shkoj të ashoh edhe nështë ashoh me, me një pikpamje tretë të gjonave një i qatë venë mos ma hap horizonti për qatë vend të kilavt Kosovës, ose vend nytë Kosovës, ose vend të lanun e këtë një edhe në shtanaj vend që kur se kom këshyrë, edhe që kjo po më gëzon për statovcin, edhe i kjetëri po shije që i mirët me tema pra tona, qëre qëfar njeri së botu shqip, a këshyre qëfar qëfar balinit librit e ka, adhe ky është na provoku, është na provoku, sidomos na i përkthys të mirë prej finlandisës ose anglishtës, ose di që është mujnë me duru, me qujtë vetëm përkthys, se mos me përkthy një djallë që e qëtë një qëse pamje të librit. Edhe ky është njëri sukseshëm, jashtë. Kisha shku të dy grupe të autore të gjatë. Po. Ok, po shkojmë te gratë, dhe më thonë njën... Falenderoj shumë që e ke prekur këtë temë që është shumë rëndësishme të autorët gratë, sepse në vazhdën e intervistave që kam pasur, një pjesë kyçe ka qenë edhe letërsia feministe, mirë po edhe temat që lidhen direkt me feminizmin. Për shkak se unë jam feminist. Tri gratë që i kom zgjedhë, janë gra që janë shty me bura për çmime dhe i kanë fitur. Nuk janë veç letërsi feministe. Këto janë gra që kanë shkrujt romane, mas pari po du me të kalzu për qëte Milkman. Kjo është Anna Burns që i ka fitu çmimin më të madh anglisht folës në Angli, The Man Booker Prize 2018, cilën siç kujtohet Kadare Gati ka fituar, ishte Gati apo ishte nominum. Anna Burns është irlandeze, edhe me qenë irlandez, në vitin 2020 dhe me fitu shmim, është bëjë gjithë shtirë. A di pse? Se para vetës e kini tradit hatoshme të shkrimtarve, është veni vogël, edhe qaqë shumë kanë shkru shkrimtarët për te, edhe qaqë të mirë janë njerëzit që kanë shkru, na kanë dhonë, na kanë lënë letërsi botnore, me i përmenë, do Beketi, Beketi pastaj autori i Ulysses, edhe që kjo gru shkon që asaj tradite. Që ka bo kjo? Këtë libri, Anna Burns është për trazirat në Irlandën veriore, mes protestantëve dhe katolikëve në të 70-at dhe 80-at. Kush e lexon, ja qen mallin shumë të Kosovës në 70-at dhe 80-at, para internetit, para krejtëve. Do me thonë, jemi të folë për një komunitet shumë të vogël, komunitet që është i dominume me pashëthome, ku është i limitume, ku rritët një qike re, personazhi kryesor është qike re, edhe krejt botën e përshkruan gjuha që e përdor, është gjuhë këtë e re që ishe me prizmin e një adoleshente që diçka kupton, diçka s'kupton, po i kupton këtën botën e vetë gjonat që pëndodhen edhe interpreton krejt ndryshe, e interpreton problemet që ishe edhe politike si hipokrizi të shoqërisë vetë. Edhe asni karakter s'ka emën, asni personazh nuk ka me emën, po është motra e vogël, motra e mesme, motra e madhe, nona, dhondri par, dhondri dy, dhondri tret, është qumshtagjia, emnin e ka qumshtagjia, do më në qumshtagjia i mahalës, edhe krejt diqysh mundon me mbijet tu rreth që ti regulave caktume të një të katolikve që dojnë me rezistu okupimin e protestantëve. Edhe duhet aty regula caktume, po në qato regula kjo duhet me pas duhet muri, duhet me dol, duhet me pas dashur, edhe më thon probleme me nonën familje, dhe këtë këto qysh çka ndodh me çto probleme jetësore nëse rritesh në qasi ambienti shumë tensionum politik edhe shumë dhunshëm, Kështu që kjo është për mua Kosovë zbulimi atashëm, e lexon me një
mini frym, fjalit gati pika nuk kanë, edhe fakti që nuk kanë emna, që shtinë me mënu që kjo mundet me, është ndodhë para syve to, është ndodhë gjithka. E mira është që ky libër gjithashtu, njerë si une, kur lexojnë, une kom fëmijë dhe kom punë shumë, kështu që shumë libra i lexoj edhe në audiobooks, do më thoni i lexojnë vesh, kështu që që ky libër është i lexuar prej autorës në vesh, mund është me downloadu edhe me ndigju. Po mendoj që për nona është shumë mirë me ndëgju shpesh se shumë shpesh mundesh me i vënë ndëgjojset, ma shpesh se sa që mundesh me kap një libër. Do të thonë që ashtu e kom kryer këtë. Njëjti kom kryer edhe këto librat e Elena Ferrante. Elena Ferrante është një autore shumë interesante, italiane. Kjo e përshkruan, është për librave tro, shumë ka libra për shoqni, dëburave, shoqnit moshkujve, ose relacione, shumë rol, ka libra për relacionin e dy shoqeve, që rriten në në Naples, Napoli. Në Itali, jugore, shumë konservative, pas luftës së dytë botnore. Qysh mundohen ato me, dhe më dhone ke librat e Elena Ferrantes, qunë histori aratije, e qëndrese. Një shoqe mrin me studiu, me u shkollu, mu bo shkrimtare edhe me kry fakultet, shoqja tjetër nuk e lojnë familja se duhet bi kry punë të dyqanit. Edhe ajo është ma e meqme, ajo që bon këpuca dhe gjithmonë ka inovacion edhe për dyqanin me këpuca që e udhheq familja vetë, po kreditin nuk ja japin, gjithmonë ja japin vlaut, e ke atë edhe ke tjetërën. Edhe historia e tyne brenda 50 vjetëve spigohet në 4 romane. Do më thonë, janë 4, janë shumë, po janë shumë pleta më u lexu. Edhe janë shumë knasi edhe do më thonë se edhe përshkruajnë prap, nuk janë larë Kosovës, një shoqni, qysh i kanë të kalu dy grosh problemet e parëgjikimet e një shoqënie konservative dhe kanë mri me realizu vetën. Edhe janë përkëtyra mjaftë mirë në fakt, janë përkëtyra nga Agim Doksani, unë në fakt e kam pasur përkëtyresin e tyre të ftuar, Agim Doksani dhe janë përkëtyra... Ai pas ka bo një punë shumë të madhe mja përkëtyrë që të trijat. Pre italisht, po, nga që italiane ka përkëtyrë. Madje Agim Doksani është pjesë një institutit shqiptar të medias, edhe është bën pjesë ata përkthyesit që janë kryesisht në prapa kvintave, janë të panjohur, edhe ky ka qenë qëllimi që e kanë ftuar sepse janë libra shumë të rëndësishme. Madje ai ka përkthyer edhe Saviano, Roberto Saviano ka përkthyer librat e tij, Shallin Andaluzian, e shumë libra të tjerë të Elsa Morantes. Kurse librat e Elena Ferrantes i ka përkthyer në mënyrë shumë të mirë, edhe merrit shumë mirë që i përmendë Saga Napoletane. Ai diçka është më interesantja. Elena Ferrante është emër fiktiv. Na sot nuk e dim kjo është si Banksy. Autori i cili vizaton, artisti i cili vizaton, edhe na veshën mëngjes publiku jashe punime të përkrejt botën, po nuk dihet kusho. Elena Ferrante nuk donë me kalëzu identitetin e vetë. Elena Ferrante nuk është Elena Ferrante, është dikush tjetër, po kur s'ka dosht mu njoft, edhe ajo ka dosht, se ka dosht, dhe me thonë, ka dosht me vazhdu jetën e vetë, edhe mos mu di që është Elena Ferrante. Kjo më duket shumë misterioze. Kjo është dhe më kurioze, në fakt. Edhe gruja vazhdojnë me shkrujte për cilë, për shemë shkruun editoriale në Guardian, tregullta, dhe gjithë kur ta lexon dhe du, a thu breku është, a thu qka bën, a thu ku jeton, edhe është shumë... Dhe zhjimin në fakt. Interesantin e po, që si autori. E treta gru që e kom zgjedhë që menoj që mas parim kalon për shtypje si prej autoreve gro, është Arundhati Roy, e cila në 97-ën e ka fitu që të Manor Booker Prize Award, apo qmimi Man Booker Prize, 97-ën me novelën e saj, apo romanin e saj, Perëndit e Gjërave të Vogla. Tash, Arundhati Roy është një autore indiane shumë interesante, shkrimtare, e cila nuk ka shkru shpesh, ka vendos një farë
20 vit și pauz mes romanit të par edhe romanit të dy që i ka bëtu tash von. Qaj liber i ka 4-5 temat të mbaja, cilat mui me thonë që jo në përkrejq ta libra që i kom zhjetë. Një flet për sistemin e kastave t'indis, do me thonë është qysh qaj sistem i cakton relacionet e njerëzve n'indi. Dy flet për diskriminimin e grave në qatë liber, apo dalimin mes dy binec që shritet jën binec qike djallë, motër e vla dhe ndohën edhe që shritet qika dhe që shritet djallë, derin takimin e të netarshëm. Flet për historin kolonialiste të nga anglezët, do me thoni par relacioni krejt, tjetër edhe interesant me gjuhën angleze, cilën ata janë shkollu, kanë përparu, po gjithashtu janë udhëheq, edhe ka të bëj me indin e udhëheqën për anglisë. 3-4 flet edhe për problemin ambiental, qysh e kanë shti popullin e indis, qeveria e ka shti me shpërndo grurin me pesticide, edhe ja ka shkatru mirqenjen, sepse ju ka prish krejt, tu menu që me që ato muin me bo prodhim ma shumë. Edhe ajo gru, Arundhati Roy, kom respekt madhë për to, sepse është aktiviste e madhe, ambientaliste, për drejtat grave, dhe më thonë, gjarën për cilat shkruun, edhe shkruun bukur, lirikisht, për i simi të full, veç për dikon që shkruun ligjerata për këto gjana. Është liber që... Si me kajt, është i dhimshëm, është shumë sensuale dhe indishëm, po për krejtë të temat të mbaja që sot neve na dominojnë edhe sot muhabeti në përmedia, liria, raportet familjare, dominimi mashkull femën, relacionet mashkull femën, në botën e sot me mass me too movement, probleme që i kena me shnet, që i marim tash ma seriosisht, përshkak mes tjerash moskujdesi që i kemi kalzu ndaj natyres, mund është mi gjete Arundhati Roy. Nuk jam e sigur që është e përkthyme, shqep, kom pyt në përbotus, po nuk jam e sigur që është e përkthyme, shqep. Po shkojmë të tri shqiptarë tash. A më e të tonë, qa që më ka interesu Arundhati Roy, so që kur i kom ledzu mas pari, dikun fund në dhetave, kom fillu me mledhë pare për me shku n'indi. Edhe manej mas 10 vjetve, që dikun 2008-ën, kom shku një 6 javë n'indi, prej kuriozitetit që ma ka ngrit... Ma ka ngrit romani i saj, mes mandej kom lexu dhe tjerë, po është vend, që kjo është emira e librave, edhe pse i sugjeroj që tash kur smuj me ulltu, që se si liber është si me vizitu venin e ri. Po, tek pjesa që është ndoshta edhe më rëndësishme, është tek autorët shqiptar, edhe tek autorët e preferuar të jeta gjarës. E fillojmë me Martin Camaj. Pse pikrisht Martin Camaj? Okej, pse pikrisht? Pse jo, mas pari, është në prej autorve të fundit, dhe bëllon nuk është të fundit i cili është leju me botu libra gegnisht. Njeri shkruun që ashtu që është na flasim në shpe. Nëse dojmë mos me pretendu që jemi diçka tjetër dhe me fol gjuhëtrore, cilën nuk e folim. Edhe, për shembull, mirë, po shkojmë përveç së saj, që është verior, pra, po më duket se dy prej tre shkrimtarve që i kom zgjedhë të shqiptar, janë verior. Edhe, nuk e di, nuk muj me zdi, nështë ata kësha analizu, vetë në kësha thonë, me sigurit gjuha e të në mflenë, për mur gjuha mëtare, është gjuha e nonë, sepse flasin me ashtë, nuk thojnë është, edhe trajta e të shkrimit është që ajo që e përdorim na dhe sot edhe menojmë në gegnishte. Ta është po du me folë, për nështë ta kësha me thonë për kejt librave, njëna prej gjonave që më ka pëlqy e Martin Somës, është edhe e mira është që ja kam botu, është prej
kompleteve trolla sot që janë të botume komplet. Domethënë, sot nuk mundesh me gjetë librat e Migjenit, nuk mundesh me gjetë komplete. Ka ekzistu rilindja ti ka botu për para, sot s'mundesh me gjetë. Mundesh me gjetë një libër dhe me kopertina t'lota. M'pëlqen që kanë bo me botimin Onufri e ka botu krejt kompletin. Domethënë, mundesh me eksploru Martin Sommer me një botim shumë të bukur. E kisha vequ romanin Shkundullima, cilat e cilën e kryva para dhe dite, sepse jënë krejt romanet vogla të Martin Sommer, dhe shumë let mundesh me i ledzu. Në Shkundullim e keni një arkitekt i cili vjen për një qyteti më të madh në një fshat arbresh, edhe fillon me këshyr a mundet me qeni dobishëm qatë fshat, mos me këshyrve qikat, me bua dhe diçka tjetër, edhe e ja sugjeron kryetarit komunës që për me shku drejt e bregu i detit, kish me qenë shumë ma shpejt rruga nëse e len me marru një ur, me i ra trup rrugës. Kuptohet, kryetarit komunës i thët, qana e dhe ti pesjosht i këtu diaspor me nakalzu, shko që atjere, në shpitone, mos nakalzu ti neve, qka o ma mirë, mos na prish tabiatin ton. Edhe ky frustrohet edhe nëse topë kqyr qysh grad bojn oj rreth e rrotull aty fshati edhe e kanë rrugën shumë më gjatë edhe ja nis me i thënë që asaj çikës në cilën dashunohet një mësuese të fshatit qysh më ia bëj se çka më tha kryetari i komunës qysh më ia bëj saj pune. Ajo piçi dhimët këtu fol veç për urën e thot hajde në klasë teme nis jam i fol po ta gjeni audiencë që është e interesuar në idejnë tone inovative, edhe ajo audiencë është e fëmive të klasës parë, 2-3. Edhe shkon atje i lëzirën aty në fëmive për urën, dobit e urës, pse ura, fillon me ja u bizatu, filloj me diskutu cili opozicioni i urës në sa kam du të mu majtë. Fëmit shkojnë për shpia, i kalzojnë prind vetë, që është kjo puna e urës, edhe fillon mu për hop ideja për urën. Shumë është do me thonë, se është ka të bëj me shushnin tonë që mas pari i refuzon i detë e mira. Edhe sot, a jetu po që ka ndodhë në për qytetet tona. Qytetet tona nuk janë të hapuna për ide të reja inovative. Neve na shtruhen rrugë qdo herë pak para zgjedhjeve, pa ma parasysh sa vjeti ka kryetari komunës, qohet betoni, shtruhet betoni. E naltë shka në mesin, koblat e rymës vazhdojnë me metë për mi kokë tonë, gati si me ra, kërkush nuk e menon qysh për shemull që ata koblami në qëto rigropime të rrugve që pëjbojmë. Edhe në momentalisht, nëse jem Prishtin, i ki kejt rrugë kryesore, pri kurizit, pejtonit, Ramadan, kejt jënë që pesh, por nuk është menu, për mi ato jënë koblat e rymës cilat vazhdojnë me qenë naltë. Që kjo dalimi, nëse do me këqyrë kështu me u bo inxinjer, dalimi mes lindjes dhe perëndimit apo venit që lejon ide normale, demokratik dhe jo demokratik, apo që e kupton shtetëformimin që shduhet dhe nuk e kupton shtetëformimin që shduhet, është në koblat e rymës. Kush i len koblat Salamadin nalt me u doke nuk ishte nër tokë, janë vene që janë tepër të pa avansume dhe jo progresive. Venet që i kanë shti me soher që kanë asfaltu, kanë vendos mi shti koblat e rymës nër tokë, jonë venet që dikush ka menu e kanë thirë inxinjerin, që t'inxinjerin e Martin Sommer, e kanë ngu inxinjerin, nuk i kanë thonë inxinjerit, kush jetë ti me orën mu bo këtu ma inovativ se une, edhe pikrish shkjo reagimi i kryetarit komunës. Une menoj që shkjo reagim kush jetë ti edhe një kryetar komunit që nuk mledh talent, nuk mledh inovacion qytetit, po edhe nuk bën projekt me debat publik, për shembull, kjo Shkundullima ka të bëj me debatit jeta në komunë, se që ky kryetari i komunës që thonë nuk vetë a e kanë rënë gratë me bajt ujin, apo dojnë fëmija ur, apo dojnë ky inxhinieri i ri, a ka na ide më të mirë, po pa debat publik, thot, kryje këtë pun, haro. Edhe qka ndodhë? Kur gjo, krejt fshatit i ndodhë një fundosje.
edhe që ajo shkundëllima, shkundëllima është fundosje, jo pse s'ekziston rryma, po s'ekziston, jo pse nuk ekziston ura, po fundoset fshati, edhe këtë rigjenerohet, vdesin shumë njerëz në qatë tragedi, rigjenerohet, veç ideja, kur gjo, mo në fund as kryetari komunës Someransi, kryetari komunës e hup paka shumë, e përdora fjallën, paka shumë, e hup edhe rezistencën që e ka pas, po autorit i shkon dashnia, nuk do mu me jetu, kë kthehet me jetu, po dashnia vetë, mësusja, do me avancu edhe shkon me studiu jashtë. Shumë është indikative, edhe për mundësin e progresit sot, edhe është relevant, qepse Martin Somaj është relevant, edhe, ama natyrisht që ka romanet i ka shumë shkurta, i ka qëto që i kompojën ka një ma shumë se një qimë poqe, dhe ka si që janë shumë të bazume në personajës që veqetojnë malë, që kjo është pak ma relevant për për ditën e sotme. Po shkojmë te dytë hirt. Migjenin e pashë është një nga autorët e preferuar. Për Migjenin... Po du me shku te Migjeni, veç pse nëse duhet me folë për komenu gatë kushëm ka inspiru mas shumë ti mu në punën teme me bashkën je në temat për cilat flasë në misionet e mija. Edhe atëherë me siguri ka qenë poema e mjerimit, sepse kom pas detyrë me mësu përmenç edhe me ja recitu mysafirve kur i kom pas 10-11 vjetë. Do më thonë, vi prej traditës që ka pas në Gjakov me bogara për recitim, edhe ma ka shtin qef po baja më recitimin, edhe kur më ka thonë që kjo është prej poemave që ma interesante në gjurë Shqipe, nëse duhet me mësu një me recitu, edhe kemi kalu kohë, më kujtohet kohë gjata tu e mas pari nëse duhet me mësu, është në binisim vargje edhe ka shpreje shumë atëherë të pa njohuna për mu, edhe shumë mu ka dorësht me mësu me shqiptu, edhe me mësu kuptimin, qka do me thonë kjo, qka do me thonë ajo, sepse është shumë shumë poem e që përfshin gjendjen sociale të shtresave të ndryshme, edhe ka i përshkruan mas mirë hipokritët që janë në pushtet edhe që ata gjithë jetojnë mirë e nivellet e ndryshme prej grave, burave, fëmijëve që jetojnë tmerrsisht keq, edhe tu hi në Migjenin, po mënoj edhe tu e recitu qa shpesh, e kom pas detyrë me recitu shumë shpesh, e kom pas çfarë efekti kanë fjalët e tija në njerëz edhe sot. E tash, qka është interesant, do më thonë Migjeni, kemi njerin që shkruan për padrejtësi mas mirë. Edhe sot na mu inspiru edhe me bo tema gazetareske me vargjet me cilat shkruan. Edhe qka është mas interesant, Elian, e kom po që e ki po ziklinjina. Po njës të 3 vjetë e ki po që tash? Po. I ki edhe 5 vjetë për me bu maksimumin, me bu sajnë të mira, nëse dënë me mri moshën që dhe i cilën ka posa fat. Liza, me madhe ishte Ben Blushi. Se Ben Blushi edhe libri që keni përgjedhur nga Ben Blushi është Hana e Shqipëris. Po. Se më ka pëlqy idea e një këtë këto, dhe që ta shpollim për qush ka qenë e kalumja. Edhe shumë pak shqiptartë kalojnë kohë të e paramenu dhe imaginu të ardhmen. Atë fola për kryetar komunës që nuk menon me ishti koblat nër tokë. Se s'munët me imaginu, s'munët me lëndi qka, ose imaginata s'shkon dhe ishë aty që me imaginu, mas 10 vjetëve, apo do në që kjo me qenë prap shehër me kobla mbi kry, prap shehër otoman. Edhe me mjell një forë, të cilën ti nështëta nuk e shenë kohë tënde si njerin pushtet, po mund është me pa mas 10 vjetëve, 20 vjetëve. Kapaciteti me menu qka mas 50 vjetëve. Krejt koncepti i librit Hana e Shqipnis është
çka ka me ndodh, çka mund me ndodh potencialisht është hipotetik, trendet që janë tash, çka pritet me ndodh në shqiptar mas 50 vjetë. Edhe për mua është libri është interesant se flet për sindromin cilin kemi me përjetu prej tash e tutje edhe Kosova dhe Shqipëria. Ka mu shproz. Është që kjo tabuja për cilin shumë pak me flasim. Flasim pak, po nuk e kuptojmë qaq mirë. Në 10 vjetë e fundit, Elian, Kosova e ka hup një Prizren. 300.000 njerës jemi ma pak prej që është pol pavarësia deri sot. Nëse ti mendoje, nëse gjdo 10 vjetë e hupim ka një qytet, ka 300.000 njerës. Nuk jemi të mujtë na me zavënsu 300.000 njerës, që ashtu që shpi i hupim 300.000 njerës në dekatë. Edhe arsyja kryesore pse thot që statistikisht kemi mu zvoglu si popull, është sepse njerës kanë me ikë për edukim matë mirë, edhe kryesisht ikin për shkak pa barazis. Që kjo është, më le me lexu paragrafin cili e përshkruan pa baraz, arsyt pse njerës ikin, edhe pse i shprozin qëto troje tona. Pa barazia nuk i zhduk teritoret, por i zbroz ato. Ajo nuk i zavenson të varfrit, por i shton. Pa barazia nuk i hesh njeriut nevojen për të lindur fmi, por i apakson ate. Pa barazia nuk i eliminon brezat, po ushteron atyre forcën, vullnetin dhe mundësin për të punuar dhe për të ndryshuar jetën e tyre. Edhe pse e ka shkrujt libri, pse ja ka në gjitë emnin librit Hona Shqipnis, mas mirë për shumë që ky paragraf, thot, nëse djeli do të ishte simboli optimizmit për shkak të forcës, zgjimit, ngritjes e dritës, Hona mund të ishte simboli pesimizmit për shkak të rënjes, qetësimit, pritjes gjumit. Popujt zgjohen kur del djeli e flajnë kur ka Hon. Njerëzit që prishur, shqiptarët i quajnë njerëz me Hon. Latinët i quajnë lunatik. Pra në përgjithësi, popujt besojnë se Hona është shkak i ndryshimit të humorit të njerëzve. Dhe nëse do duhej t'i vija një emër humorit të Shqipërisë sotme, do të thosha se Shqipëria është me Hon. Edhe fragmente shumë interesante që i keni marrë, mirë po për shkak edhe të kohës, me që jemi në minutat e fundit, unë do doja që ta përmbyllni me pjesën e shtëpive botuese, edhe me librin që e keni vendosur pikërisht aty pas, që e kemi pas, edhe pse pikërisht ai libër dhe pse pikërisht doni që ta përmbyllim me këtë libër, mirë po është një element i rëndësishëm aty edhe shtëpia botuese, ajo që e ka botuar, dhe pse pikërisht kjo shtëpi botuese, zonja Jeta? Okej. Okay. Veç a muim pri qasaj që për e sheshët liber Fahrenheit, apo thu që është Shqipa anglesht? E ti që është, duke që është Shqip. Nuk mirë. Ti pse din edhe lexon është Shqip, po në pamje të parë... Po, do me është kujtë e qëllimi, do me thënë ka mjëra se si duket kopertina. Do me thënë mundet me qenë edhe anglesht. E kom zgjellë sepse... jo më gëzu mas shumë ti, kure kom zbulu shpinë bëtuse, e cila i qetë qatë shumë vëmendje dukje se librit, edhe kur i qetë që qatë shumë merak dukje se librit, me u bo më duk, kur të hynë në atë shpinë bëtuse në dyqan, i këqyrë libra dhe thush kjo është anglesht, valojnë se s'munët me qenë që qatë mirë shqip, edhe kupton që dikush me merak, është të mundu shqip me i përkëthy librat ma transishëm momentalisht, a ma të shitu në bot, është të mundu me i përkthy dhe mu duk, jo veç me i përkthy, po mu duk atraktiv. Sot rinia ka me kap librin, kur jem presion të internetit, telefonit, iPadit, skrinave, nuk i qore pa i bo bukur nëse dënë me të lezu. Edhe jo me interesu për historinë e qëtune njerëzve që i botojmë. Me njerë kom hi dhe kom lypë, kush janë qëta që po votojnë qëto libra? Do me thonë, po i votojnë për shembull i përkthejnë librat e Malcolm Gladwell, pika e kthesës, e librat e shkencës populiste sot, dhe të popularizume. Librat që sot përdoren njerës i përdoren për me mësu mali, si alternativën në mësim. Edhe, kom lyp me njoftu, këta janë botimet pema.
Edhe historia e Pemës është shumë interesante. Pema janë dy djemtëri, udhëhiqet prej Edën Zenelit, i cili është djali i shkrimtarit Abdullah Zeneli. Abdullah Zeneli e ka pas shpinë vet botuese Buzuku. Edhe ai ka botu libra të shkrimtarve poetëve shqiptar, edhe asi libra që janë duk, asi libra që janë me siguri të mençura, po s'janë shit kur, e kam pas një, në kopertinë e kam pas një, s'janë shit shumë, ose këtë familja, më ka kalzu që është djali vloj Edonin, më ka kalzu që është nana e vetë, është dashtë me shit arin, për me përkra botimin në shpis botuse Buzukut, babës vetë. Edhe me një moment, djali ka thonë, s'kena me vazhdu që shtu, libra që tipi botën s'jon interesant për njerës. Po shë zotin, i ka thonë baba vetë, kena me vazhdu se unë e di për libra ma shumë, se unë e jëmë shrimtar. Edhe këj thotë, jo, unë e bëj shpin teme botuse, kom e pos me emën temin, edhe kom i bo libra cilat unë menoj që njerëzi sot duhun me lezu. Edhe e themelon e donë kompanin, e themelon Pemën, e doni me vlaun e vetë, edhe vendos me botu libra cilat a i thot, edhe, qysh ki vendos qfa libra po përkthen, që qysh po vendos, qka është kriterijat? Tha, kriteri jam është me botu libra cilat, edhe nëse dështon sistemi arsimor UP-ja, nëse i dështon studentat me skripta, ata mujnë veç që ta libra që i përkthej unë e mi ledzua dhe mu bot meqëm. Që kjo është kriteri. Edhe mu ka duke si një farë formulje fantastike, se UP-ja është Universiteti Prishtinës, i cilin shkojnë Universiteti më siguri ma i malë në rajon me 40.000 studenta, është nështë një 500 metra largë që saj shpije botu se ku shkojnë njerës fotokopjojnë botimet, kopjume, punime shkencore të kopjume, standardi zero i përparimit shkencor. Edhe nëse je studenti menqëm edhe kjo ardhë në Prishtinë, pa hiri mundët me të që rruga ka libraria Buzuku, e babës e donit, aty mundësh me i marë botimet e Pemës. Më ka fascinu ideja që sot e keni botus, mas pari një generatë rejtë botusve, që thojnë, okej, okay, hynë në dyqan e ki vlaun kondambilist, djallin e donin e ki botus Pema, babën e ki, që, librat e babës me qëto Buzuku që i ka bo klasike edhe që janë me ka i fotografi abstrakte këto që edhe dvujtën, diqysh si dvujtën që shumë pak njerës tri shkojnë e morin, i morin që ato libra dhe nonën që shet, është biznis familjar edhe ama është i menum qashmirë dhe po të kalzoj që shpia botuse Pema është me siguri shpia botuse ma dinamike në troje shqiptare. Po thoma dinamike për shkak të librave që i botën dëbukra, jo vetëm të mira, jo vetëm që i, dhe më thonë, ka shumë men shkrihen me vendos qka me përkthy, vazhdimisht përkthen, edhe përkthen libra dobishëm për gjenerat të rej. Gjithashtu e kuptova që e kanë përkthy për herë të parë Fahrenheitin. Fahrenheit është libër i botum në fakt ka ekzistuar, unë për vete kam lexuar në mënyrë pirate, fatkeqësisht. Nuk e kam lexuar si botim, po e kam lexuar në mënyrë pirate në këto portale fantome që ekzistojnë, në grupet fantome në Facebook. Edhe e kam lexuar në asë mënyrë. Mirë po unë e kam lexuar edhe në gjuhën angleze, fillimisht. Mirë po është, ka qenë, nuk e di, nuk e mbaj mend asë kush e ka botuar asë, sepse ka qenë ilegale, si shumë botimet të tjera, që... E që aku po thojnë edhe këtu, po thot, rridhja në gjuhën Shqipe për jetë të parë si botimi pjot. Dhe me thonë, kjo s'ka qare pa, është liber shumë i rëndësishëm, edhe për që to po du me kry me qëtë liber. Libri flet, që to jënë një paket e qibritave. Sepse flet për një kohë kur në Amerikë vendosin me i dje këtë librat, një bot ku libri është vlerësohet si mëkat, krim, edhe kërkur zguzon me majt libra, edhe ekziston armat e zjarë fiksave që shkonë për shpia edhe këqyrë mos i kam shef dikush në ajt libër,
Edhe Fahrenheit, 415 Fahrenheit, është, do më thonë, me gradë Celsius, është tjetër qka, është qajo temperatur e cila nevojitet për mu kallë libre. Jeme të jetu është shumë frikshëm, mirë që po e përfundoj me këto, me pas me jetu me një botë. Ku digjen libre. Ku digjen libre. Apo, mos, ajde po, po flasim edhe për një botë që jetojmë sot, ku ata që lexojnë nuk shmohen, ku përqeshet ai që lexon shumë, një botë ku përqeshet shkenca, sot kemi lidera në krejt botën, cilët shumë e kanë rënë me pranu shkencën edhe njerin e mençëm, e kanë pas rënë para pandemisë, se tash po dalin idiota, njerëz që nuk dojnë me lexu, nuk dojnë me bazu vendimet e tyre shtetnore me i bazu në shkencë, edhe qysh na kthehet bumerang nëse ç'kjo na ndodh, si shoqni, muj me hup njerëz, muj me hup shnet, nëse nuk vazhdojmë me përparu, me lexu edhe mu avancu. Kështu që është shumë frikshëm me jetu me një botë cilën e paramenon Ray Bradbury, ku librat nuk shmohen. Sot s'kena nevojna me i djek, po në Kosovë po munod me u kryu një frym, kështë ata që lexojnë, jënë të pa aftë. Në fakt është e kundërta. Shumë e vërtetë dhe më përqeu shumë se si e mbyllët, në fakt, edhe ishte me të vërtet në atësi që ju kisha, për një biset kaq të cilësore dhe kaq gjatë, ka qenë, më duket ka qenë një intervista më gjatë që e kam realizuar deri tani, edhe ja blejti, i falenderoj shumë për autorët që keni përzgjedhur, që janë shumë të vlefshëm të gjithë, edhe për mënyrën se si kategorizuam autorët. I falenderoj shumë për gjitha këto mesazhe që dhatë për mes autorëve dhe librave të tyre. Edhe ishte me të vërtet knatësisht që kisha të thuar. Elian, faleminderit, edhe të lutëm zbatoje atë këshillën e Orwellit në redaktim, edhe shkurto që a munësh me shkurtu. Mos e le gjatë. Andaj, këta e vlen me vazhdu me shkurtu, këtë që folëm ishte knasia ishte imja, edhe faleminderit që je ka që interesum në libra që po të pëlqen me folë për to, se jo shumë njerës janë të interesum, kështu që ishte knasi e jam ja me gjithë një bashkëbisedus për libra. Shumë faleminderit edhe njerë, knasi ishte e tëra imja, edhe shpresoj që të kemi dhe bashkëbisedime të tjera në të ardhmen po prapë për libra. Natën e mirë. Natën e mirë dhe faleminderit gjithë atyre që në ndoqëm.